tregun ton tashme qarkullojnë produkti bio, të cilat janë të prodhuara nga fermeret vendor, të cilët zhvillimin e bujqësisë kanë prioritet. Speca, kunguj, kumbulla, domate dhe një shumë llojshmëri të perimeve gjenden çdo të martë në tregun e Fush Kosovës. Një larmi tregtarësh nga qytetet e ndryshme të vendit tonë, gjithashtu janë të pranishëm. Po tash është vola e speca, më shumë ti. Sa janë të shku shmimet për afërsisht? Shmimi nuk është të sajtë, 1 euro, 80 cent për kilogram, gjithësysh, do mëtë e për dërdojët. Ti i kultivon vetë, sa është të fështirë mi kultivu? Jo, për së fështirë, se unë e kom si hobi ato. Si jo, me punoj 2-3 orë pra dite, 2-3 orë mas dite dhe penzionerit që bëjtë të sanë, si të punë. E tashme jemi në kohën e mbledhjes së ushqimit dhe pa dyshim shqitjet janë me të më dha. Djekësa ma shumë kënë kohën, edhe pa djekësa dhe djekësa ma shumë. A ka ndalim specat e djekësa dhe specat e pa djekësa në qëmim? Jo, jetë mi mjështë një. Kilogrami për të dytë është 80 cent. 80 cent, po. Kom vidima të kumë ishtë shumë, se mjeli shumë. Lokna e tëna, sa specat kush mu shesë shumë. Ma shala është për speca, ja vlinë mordë dhe mi vlinë. Të shumët në numër janë ata që kanë ardhur nga vendet e tjera për t'i shitur produktet e tyre. Po se si vetë të konzheku me madhë, të pratuar me madhe, e ta një gjëtësia e ka kusë shumë litën. Borë ka ma pak, speca, po si vetë të mirë, po gjëtësi. Po edhe në është edhe pse janë të kuqë, janë t'i bledhe për t'ushia? Po një, ta i morim për me zejten, hajvar, atë kuqë, borën i morim për uj, ma shumë për në konë të mishti, po të borë ka ma shumë kërkes, ka ma pak. Kam të regon, so janë që shku qmimet për afer se shtynë në trajë? Në varet të lifore, pej 60 dhe dinera, të borët, të kusht 60 cent, në varet, të dhe. Në munges të specap të bardhë, qmimi i tyre nuk është në rritje. Nere që këtë, anë, ma nena si dhjetë, varet që shko kërkesa, që shko rëndimet, a rëndimet diko si vetë ma pak se ma në zetë. E ujitja ta një puna që pe temperaturës ka mujtë asë më rritë. Për cili dhe ndi bjanë ti për mishit këtu në Fush Kosovë? Këta jenë që ta jenë Prizrenit. Prizrenit të ordën që të Fush Kosovë? Pa, pa. Po në varet edhe në qmimje që është tia qëfore, konë specat ma të mëj, ma të vëcër, ma të mesën, loj, loj. Ta të kushkojnë ma lijet, borë pak ma shtrajt në varet. Një mrej është 4 euro? Po, i ka 6 kila, 6 gjyët, 4, 3 gjyët në varet, qysha si pas mishterije. A i ka disa fjallë edhe për të gjithë klientët. Të kënaqen me speta, po si vjetë jenë të mirë për gjithësi. Edhe po nuk është rajtë, a një akullore 7 cene mutër. A po fulli me realitet. Nuk është rajtë, një akullore 7 cene, një kilë speta 7 cene, kjo është falë. Kur ma lisë në konë që si vjetë speta. Një akullore, një kafe për qatë? Po fa, jej kafe mirë në qytet 2 euro kushtën. Qytet po anë, këto tjera... Me 2 kg speca anë gjinë këjtë familjen? Po valla, për një sofert mirë kushtë. Një treg i gjallë dhe plot në gjyra, ku përmeret dhe trektaret nga rajonet të ndryshme shesin produktet e tyre bio, përimet të freskta dhe fruta të stinës rështohen në tezga, ndërsa klientët levizin duke shijuar atmosferën në ngrat dhe të zhurmshme të tregut.